Në ndisni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Këto janë 4 simptomat që tregojnë se ju e keni kaluar koronavirusin. Këto janë shenjat që tregojnë se ju mund ta keni kaluar koronavirusin. Por nëse doni një vërtetim të sakt, atëherë duhet të bëni tamponin që ta tregojë 100%. 1. Nëse keni pasur ethe dhe koll. Nëse për ditë me radh në këtë periudhë keni pasur ethe, koll dhe lodhje të tepërt, ka shumë gjasa që ju ta keni kaluar virusin. 2. Papritur keni humbur nuhatjen dhe shijen e ushqimit. Humbja e nuhatjes dhe shijes është një nga shenjat që dallon koronavirusin e ri. Rreth 66% e atyre që janë bartës me koronavirus kanë këto simptoma. Nëse krejt e papritur edhe ju për një kohë keni humbur nuhatjen dhe shijen, mund të keni pasur COVID-19. 3. Nëse gjithë familja u sëmurë një kohësisht. Nëse të gjithë familjarët, dikush më shumë e dikush më pak, ka përjetuar gripin, por në të njëjtën periudhë kohe, ka gjasa që e gjithë familja të ketë qenë infektuar. 4. Nëse keni pasur shenja në lëkurë që ju shkaktonin kruatje. Është një nga simptomat që është zbuluar së fundmi, por e rëndësishme për të kuptuar nëse një person është infektuar me virus. Ju mos harroni të ruani distancën sociale dhe të jeni gjithmonë të kujdesshëm. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.